Zyra e prokurorit disiplinor ka gjasë të mos hetoj më gjyqtarët e prokurorët. Kjo kompetencë do të mirët atyre nëse projekt ligji për përgjegjësin disiplinore të gjyqtarëve prokurorëve do të miratohet në kuvend. Draftin e këti projekt ligji tashme ka finalizuar Ministria Drejtësisë, ndërkohë që për këtë dokument të ejtën kaftuar gazetarët për të shpjeguar rolin e kësaj ministrie. Robert Muarremaj, këshilltari i ministres Dhurata Hoxha, tha se kanë marrë shumë ankesa se zyra e prokurorit disiplinor nuk është transparente e llogaridhënse. Ndërkohë me këtë projekt ligj, disiplinimi i prokurorëve, gjyqtarëve mbetet përgjegjësi e këshilleve. Gjykatësi ka mu hetu prej gjykatësit. Prokurori ka mu hetu prej prokurorit. Kjo është pavarësia e gjyqësorit, kjo është pavarësia e prokurorëve. Këshilli e emëron një komision hetus, i cili përbëhet nga tre gjykatës, të një gjykate krejt tjetër. Si pas ti, Ministria Drejtësisë nuk do të bëjë në asnjë formë hetimin e as disiplinimin e gjyqtarëve e prokurorëve. Por ky digaster nuk është krejt parol. Unë nuk e bëj vetë hetimin, prap këshilli e bën. Po ne nicoj. Çka nëse sekretari i gjykatës ose krye prokurori e hudh poshtë ankesën e qytetarit në kundërshtim me ligjin? Atëherë prap Ministria Drejtësisë, përkatësisht avokati publik, kanë drejt me kërku rishqyrtimin e çështjes. Madje Ministria ka të drejtë të ngrejë çështje edhe në Gjykatë Supreme. Por i papranueshëm, ky projekt ligj është për drejtorin e ZPD-s, Zef Prendrecaj. Para mendojnë në çfarë pavarësie mund të ketë dhe si mund të funksionojë kjo kur prokurori po heton prokurorin, gjyqtari po heton gjyqtarin, prokurori po vendos për prokurorin nëse ka bën një sjellje jo të mirë ose jo, dhe gjyqtari po vendos për gjyqtarin. Prendrecaj lënien e mundësisë iniciimit të procedurave disiplinore për gjyqtare prokuror nga Ministria e Drejtësisë e shesë ndërhyrjen e pavarësisë këshillave, por për një gjë është edhe më i sigurt. Mendoj se është i pa aplikushëm dhe në praktik shumë vështirë ka më u apliku këtë ligj, edhe nëse mbetë kështu siç është, po unë shumë dyshoj që mundet me kalu ky projekt ligj. Prendrecaj u shpreh i shqetësuar se nuk dihet se çfarë do të ndodhë edhe me stafin e zyrës e prokurorit disiplinor, pasi që sipas tij kjo nuk është paraparë në dispozitat kalimtare. Ndërkohë të mërkurën, në një konferencë të organizuar nga Këshilli i Evropës, një ekspert ndërkombëtar ka rekomanduar fuqizimin e kësaj zyre e jo zvoglimin e rolit të saj.